Ti mendon se po gënjej, as një çast jo kur s'të ndale. Vargje për jetë gjithmonë do t'gjej. Apo mendonin për pak, me sy s'po shini as pak. Kjo jeta jo për shqiptari më e ze se e zeza, the fuck. Ne po mundohem shkoj larg për të mos u kthyer më kur, se vendi që unë jetoj mbi fatin tim sot po fshur. Të gjitha pitur, sy hapur, me gojën kyçur pa fjalë. I gjithë si popull po rrim, ndaj politika bën ball. E di fort mirë që s'fitoj se nuk jam në birës si bëll. Si shkoj partive nga pas për i pun për shkak të detyrës. Nuk është e para si vend ku për shpresë njeriu jeton. Këto mrekulli fatkeqësie vetëm tek ne t'i ofrojnë. Por prapë e du vendin tim dhe kur s'do ndahet kjo zemër dhe në fund të botës të jem shqiptar, do trasin në emër. Ku ka më keq që të shohësh breza pa të ardhme jetese, nga politika që bien e ngrihen e mbushin xhepat për vete. Është për të qeshur as pak, siguria zero me quf. Jeta në duart e tjetrit nga kriminele hajdut, nga kriminele hajdut, nga kriminele hajdut. Kemi vdekur se kuptojmë, marrim frymor se ekzistojmë dhe për sa kone do të vazhdojmë që me jetët tona të luftojmë. Po kërkojmë ne shpak ndryshim, që jetët tona të kenë kuptim. Nuk po kërkojmë asgjë më shumë, as ti e as unë, as ti e as unë. Lajme pa fund për shikojmë me pedofila zyrtar që shfrytëzojnë për shkak të detyrës sot mi në renët shqiptar. Fuck you motherfuckers që nuk ju nxije fytyra, po veproni si të doni, s'po pyesni mosha as për ngjyra. Më të një lajm alarmant sikur në filma horror, e groposo tjetra fëmin sikur t'jetë qenë në obor. Për Allah po them se po afrohet fundi botës, ta mbys në fëmin, kjo ndodhë veç për mend të kokës. Ku ka fukarëllëk dhe papunësi në maksimum, do mos do ka dhe probleme që zgjidhen veç me plum. Vrasje, plagosje, plaçkitje çdo nat, po vidhen dhe miliona kurse populli ha buk that. Rëpall shqiptaria, t'kuqe pin rinia, pa pik perspektive po vdesin sot me mira. Na mbytën dhe kaptin bren që nuk ja del me karkaleca, por dhe undera dhe qaf gjatë që plot për plot i mbushën thesat. Kemi vdekur se kuptojmë, marrim frymur se ekzistojmë dhe për sa kone do të vazhdojmë që me jetët tona të luftojmë. Po kërkojmë ne shpak ndryshim, që jetët tona të kenë kuptim. Nuk po kërkojmë asgjë më shumë, as ti e as unë, as ti e as unë. Pa i dhi sydre dhe qark dhe shko çfarë ndodh çdo ditë. Fluturojnë makina me njerëz nga eksplozive dinamit. Si qem po vritet robi sot në mesin e ditës, se zhduket pa lën asnjë gjurmë si satelit jashtë orbitës. Pra nga mëngjesi në darkë siguri për jetën nuk ka, kur gjon që vriten vlla me vlla, pra më keq ku t'shkoj nuk ka. Nga i pari tek i fundit sot shqiptar përdorin dhunën, nuk e njohin dialogun, e kam burrin se ulin nunën. Kam një lajm për gra e vajza që sot florin mbajnë në përqaf, mos e mbani në për rrugë, sot e kërsira mund t'ju vras. Në për qendra interneti shef fëmijë në orë të vona, shohin porno pa limite dhe po prishen pantallona. Të nesër me nizë gjumi shkojnë në shkollë me shumë vones, nuk po pyesin më për prindër, e për prindër thon nuk gdhjes. Me që jemi tek muzika edhe vetëm bëj muzik, s'guxon të ndezësh sot TV, sot videot janë plot erotik. Tekste me thyme e me t'shkryme, me ngulme e me t'shkulme, ndaj largoni fëmijët o njerëz se ky është art me pull të kuqe. Kemi vdekur se kuptojmë, marrim frymur se ekzistojmë dhe për sa kone do të vazhdojmë që me jetët tona të luftojmë. Po kërkojmë ne shpak ndryshim, që jetët tona të